Kthemi në studim e pjesën e dytë të emisionit tona të të pyetjeve tuja dhe përgjigjet nga hoxha nderuar. Pyetjet i bëni drejt për drejt në telefonatat në numrat tonë të telefonit plus 33 45 471 848 dhe plus 414 456 9903. Po ashtu me anë të shkruarit mund të dërgoni porosit ose kërkesat ose pyetjet tuja tek rubrika dërgo mesazh nga aplikacionet e ndryshme dhe drejt për drejt nga web faqja apo ashtu. Pra mos ngurani të bëni pyetje përmes telefonatave apo përmes pjesës së të shkruarit. Edhe si gjithmonë telefonatat kanë përparësi për shkak të hapësirës, për shkak të kohës, mos më lënë me prit telefonuesit e derisa të kemi telefonuesin e parë apo telefonuesin ne shkojmë me pyetjen e parë tashmë të bërë me shkrim hoxhë nderuar. Çfarë ndodh me ata që si besojnë të gjitha shtyllat e Islamit më sakt ose kanë dyshim në ndonjërin prej tyre, se për shembull kjo që thot sot ditën e llogaridhënjes. Bismillah. Shtyllat e fesë islame, konkretisht të besimit, sepse ne kemi shtyllat e fesë islame janë shtyllat e imanit dhe shtyllat e islamit. Shtyllat e imanit janë gjashtë: besimin në Zotin një, besimin në ekzistimin e melaikeve, besimin në dërgimin e pejgamberëve, besimin në zbritjen e librave, besimin në ditën e kiametit dhe besimin në caktimin e Allahut. Këto do të jenë 6 kushtet e imanit. Dhe kem 5 të islamit, që është shqiptimi i shahadetit, falja namazit, dhënia zakatit, agjërimi i Ramazanit edhe shkuarja në haxh. 6 të parat janë që kanë të bëjnë me besim, që janë me zemër. Dhe 5 janë praktike, pa na praktikisht e shqiptojmë shahadetin, praktikisht falemi, agjërojmë, e japim zakatin edhe shkojmë në haxh. Këto duhet të besohen gjithsesi të gjitha. Në qofë se një njëri nuk e besën dhe njënën prej kushteve të islamit apo të imanit, nuk konsiderot musliman. Nuk konsiderot musliman. A i do të qofë se kondë të një dyshim, qofë se kondë të një problem, do të konsultohet me haxhallart, me dietart, me njerëzit të cilët e njohin fejin, që t'ja spjegojnë. Se njerë mund me pasë ndonjë problem, ka nevoj për një sqarim, ka nevoj për një konsultim. Sepse të ke funit edhe shok të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem e kanë pyet pejgamberin alejhi salam shumë pyetje. Mirë po, kur mirët përgjigja, pra do të besohet ashtu që është thotë Zoti dhe që është thotë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Shkurt, nuk mund të jetë një njeri musliman përderisa nuk i beson 6 shtyllat e imanit dhe nuk i plotëson 5 kushtet e islamit. Nërmëra që është zëqatë e hynë aty me të regullat e veta, haqë me regullat e veta, por Allah thëtë, udhullu fi silmi ka fe, hyni në fejnë islame plotësisht. Pra të Allah i ka qërtu jehudit, ka thonë, e të minu në bibad dhe l'kitabit dhe të këfuru në bibad, apo beson një pjesë të librit, të vratit, kurse tjetërën e refuzonin. Pra Allah e ka dërgu Kur'anin si libër të shpallur një program e të plot dhe na duhet të besojmë gjithë gja që ka e ka porosit Allah, që ka na ka dërgu Allah dhe që ka na ka dërgu pejgamberi alayhi salatu wasalam. Mirë shumë, pyetja rast nga regjia, më thonë që kemi ndër një telefonat, ne presim telefonatat në numrat e poshtënuar si zakonisht. Një i afërmi i imi nuk beson fare në Zot, e lere më në ditën e kiametit, beson në shkencë. Është në moshë dhe më dhimëse të vdesë në këtë gjendje, me cilat lutit të lutim për udhëzim të tij dhe të gjitha tyre në këtë gjendje, Allah ju nderoft. Këtu do të dy në dy rafshe të punohet. Një, të lutet Allah, sepse gjithë gjithë është dorën e Allahut. Pra të edhe pejgamberi a.s. ju pa të dhimë shumë axha i tij, Ebu Talibi, i cili nuk e ka pranu fejnë islame, nuk e ka pranu pejgamberin a.s. edhe pse një farë mënyrë ai e ka ditë që Muhammed a.s. është në hak, është në vërtetën.
Mirë po, nuk e ka besuar, nuk e ka pasur Muhammedin a.s. Dhe pejgamberi a.s. ju pa dhimbë kjo shumë dhe u pa të mërzit fort. Andaj, ky që po pyet, ne do ta lutim Allahun që Allahu ta uzoj zemrën e atij njeriu, atij të afërmit të tij. E pastaj gjithashtu edhe të ky të angazhohet që të konsultohet me të, ta këshillon atë, të debatoj me të për ato çka ai ka nevojë të debatoj. Se tek punit debatimi është një diçka që na ka thirrë Allahu në Kur'an. Ud'u ila sabil rabbike bil hikmah wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Allahu na ka porosin Kur'an duke thon ud'u ila sabil rabbike bil hikmah. Thirr njerëzit me urtësi, po thirr njerëzit me fjalë të vërteta, me fjalë me vend. Wal maw'izati al hasana, edhe këshilloj me një këshill të mirë, me një këshill të kujdesshme. Pra, mund t'i thush ti të afërmit që është i vjetër e që ka bën do jetë mi thonë që tash që jetë apo të kalon qofë se ti ke besu në atë që ka është materiale, ajo materiale e jote po përfundon. Ke qenë i ri, ke qenë i furt, ke pas elan, ke pas fuqi, ke pas djeni, ke pas fuqi fizike, psikike, tash të kalëshu trupi, tash je lodhë, tash je smumë, tash ti harranë, tash nuk mund shmi kapë mosenet. Pra, këtë këtu, vërtetojnë që ajë një ditë ka qeni fort, po tash është i doptë. Qo sa i besën në materialin, materiale e ti po përfundan. Edhe duhet, pra, në këtë formë ati ti flitet, e pastaj ti flitet nga anë tjetër që Allahu Gjellëshanuhu e ka caktu këtë botë, po Allah ka caktuar edhe botën tjetër, e ka caktuar ditën e kiametit. Në këtë botë shumë njerëz bëjnë padrejtësi, shumë njerëz bëjnë zullum, edhe shumë njerëz u bën zullum, pra shumë kriminal nuk e marrin dënimin ashtu siç e meritojnë, po edhe shumë njerëz u bën shumë padrejtësi e ata kurse marrin hakun e tyre, sepse në këtë botë nuk ka gjykim absolut tek njerëzit. Pra ta Allah ka caktu ditën e kiametit që ati është gjykimi absolut, kërkuj nuk i bën zullum, drejtësi absolute, edhe se si le merë hakun e vetë. Andaj, në këtë formë, edhe në forma tjera, t'ju spjegohet njerëzve, e Allah është Allah i uzan e drejton. Jam i shtruar në spital tash të 3 javë, marra vdes në gjitha pjesët të trupit përveç në këmbë, sepse aty i kam plagën, varrën. Atë pjesë i lagi me faciolitet lakta pak pashka këtu dhimt. A kam të plot të abdesin këtë rast? Allah thët, fëtë të kullahë më stataton. Keni kujdes Allahun sa të mundeni. Pra sa të mundeni, ka thonë për nga mirë a.s. Kur t'ju urdhëroj diçka, bëjen e atë sa të mundeni. Kurse, kur ju ndalen nga diçka, ndalen e krejt pësaj. Andaj në këtë rast, këtë rast ka të bëjë me atë që kur një njeri ka ardhur te pejgamberi alayhis salam dhe i ka thonë, ja Rasulullah, unë s'po muj më falë në kom. Ka thonë pejgamberi sa ti e ke obligim më falë në kom. Po në qofë se s'u falë në kom, falësh ullë. Qofë se s'u falësh ullë, falësh pështet, falësh ratë, kryesore më s'pëllon namazin. Andaj edhe ky pacient, ato pjesë gjymtyrë, të cilat mundet me i pastru, i pastran. Ato që s'mundet me i pastru, i fërkan me dorë të largë ose kështu diçka, edhe ka abdesin të aman, insha Allah. Po të me facolet, po. Kur dhe si miret gusul abdesi? Gusul abdesi? Po. Nuk përkuptoj bashkëmi qëka dhe ishtë me thonë, por... Kur miret dhe si miret gusul abdesi? Kështu ka thonë. Po pyqë është të bëme. Abdesti është një pastrim i pjesëshëm i trupit dhe dihet kur miret abdesti. Pra sepse në fenë islame kemi pastrim të pjesëshëm edhe pastrim të plot trupit. Sepse kemi pa pastërti e cila konsiderohet e vogël dhe pa pastërti e madhe. Pa pastërti e madhe, kur muslimani duhet të bëj gusul,
është kurash gjunub, dhe mund dije në ato regullat e gjunub lakit, kur njeri bëhet gjunub, dhe kur femra e kryn ciklin mujur, apo e kryn lehonin. Pra mas që dyne tri gjanave, do të me marë gosër me lakit trupin. Pra kurash gjunub, një, kur femra e kryn ciklin mujur, edhe kur e kryn lehonin. Mas që dyne tri gjanave, do të me marë gosër në mund krejt trupin me la. Kurse abdest, në mund kur jemi na jena me gosër, në mund e na la, kur këna posë dhe ujë për gosër, e pastaj e këna prish avdesin, që shështë në mund, kur e kemi kryk në malë ose në vogël, atër marë me abdest. Po kanë herë, me sa po mëj me kuptu, qështë e ashtë që kur kemi nevoj me marë gosëlin, mas gjunu plakit, atër morë me dhe abdest. Pejgamberi a.s. mas gjunu plakut, kështu ka vepru. Ka hinë në atë venin ku ka posë për pastru, i ka lo durët, mirë, pastaj e ka lo pjesën e tërshme, pastaj i ka lo durët edhe njerë mirë, pastaj e ka njësë e ka lo gojën mirë, e ka lo hunën mirë, e ka lo ftyrën mirë, pastaj e ka qitë ujnë në kokë edhe ka la këjtë trupin. Në fund i ka shpëla kompë edhe që kështë edhe gosët e nëndes. Qofë se ka posë. Ashtë një pikë tjetër e në gjashën me këta. A duhet pa tjetër me marë gosët e nëndes kur pastro me tërësisht apo jo? Ndokët se veshë se spigut të pjesë. Me sa e dihune në popull, gosër i thojnë me pastru gojën edhe hunën. Tërëherë në gojë, tërëherë në hunë, që në kanë mësumë gjithë, kur pastruojmë tërësisht. Na, kur kemi nevoj për gosëll, gosëll i se të më thonë, e pastrujmë këtë trupin, e pastrujmë edhe gojën mirë edhe hunën mirë. Kështu e kemi të plotë gosëll. Gosëll i është të mamë. Të pastruj me që të gosëll, pa të edhe falmi, shkojmë gjami, lezojmë Kur'an, qështu, Allah hanë. Po më thonë se të vdekurit në komunikacion si rezultati shpesisë së madhe konsiderohet si vetvrasje. Ne kemi në rast të tillë në familje. Çfarë më thot Hoxha nderuar? Është kjo pjesë e vërtet apo jo? Është çfarë pyetje? Po, pyetja është e qartë. Shiko, Allahu thot në Kur'an, "Wala taqtulu anfusakum." Mos e vritni veten. Në një citat. Në citatën tjetër thot, "Wala tulku bi aydikum ila tahluka." Mos e qiti veten me durë tuaja, me durë tuaja në rrezik. Pra Allah për në ndalën. E pra, në qofë se ai i ka te kalu regullat e komunikacionit, e ka qiti veten në rrezik. E ka te kalu shpesien, e ka qiti veten në rrezik. Ka bo te kalime pa rrezikshme, e ka qiti veten në rrezik. Po kështu, ai ka vdek, na nuk e dim gjendjen e ti, ju lutuni për te. Për drejsa e ka qenë musliman, ka qenë besimtar, lutuni për te, dhe Allahu i pranon lutit, insha Allah. Kemi telefonat. Pra, mos paragjykojmë, na, po, si bërë. Na, shiko, është një diçka që duhet të llogarisim kështu. Një vepër, para se të bëhet, dhe pasi që të bëhet. Pra, para se mu bëhet, na aty në gjallëve që ka jenë, bojmë thire për këtë njerëzit në përgjithësi, edhe musliman vendin tonë, popullin tonë, veçanti, që me ju përmbajt regullave të komunikacionit. Me përndalu të këshijet. Me përndalu, sepse përndodhin raste kur një familje o shujt. Edhe për shtë dit përndodhin këtë raste. Që tash, ku ke për në 2-3 dite e pash një në po të jetë, do këta ku ke një kërë farë shpecije në posë ose videos, shumë rrezikshme. Andaj, tash, do mënë, para se me ndodhë, ne ju thëmë njëzve, në qovë se vdes që ashtu, ki rrezik që të logaritet vetvrasje. Po në qovë se një rast i ka ndodhë, lutëmi për te. Se të kehuni të dajnë që banë vetvrase, ne lutëmi për të. Por vetvrase është për mëkateve matë muajnë, fejnë një snamë. Zotë e nga. Amen. Andaj, kë familan, lutët për familanë e vetë, ne kemi regullë,
rregullat e fesë islame thonë kështu. Për atë vepër mirin, shpresojmë se Allahu do ta shpërblet. Shumë. Po për vepër keqin, frikohemi për të, por lutemi për të. Kemi telefonat rezija, po shkëput linja, nëse shkëput linja, vazhdojmë me pyetjen e radhës. Brëngosës shesu, se fakt kërës, po s'kemi qka me bo. Qëfar do që bëj për gruan, si mjafton, gjithmonë kërkon edhe më shumë dhe është jo falëndëruese. Madje edhe fëmijëve jo fol dhe i nxit kundër meje. Çfarë do bëj pra se të lutem para se më mrit tek fundi ndarja jon? Nomja është zgjidhja më e padëshirueshme. Por kanë herë edhe do të mundo. Këtë për them kështu. Sidoqoftë, njeri ju duhet të mundohet të hapë kontributin në familje. Raportet mes dy bashkëshortëve, Allahu në ka tregu në Kur'an që atë të bënë me dy gjana, me rahmet edhe me dashuri. Në qofë se një grua e dënë sinqeresht burin e vetë, ajë do të amëshiraj atë. Pro këtu, unë mendoj që dashuria në mes tyne dy burë e grue nuk kanë rregull. Se qoftë se gruaja e dënë sinqerisht burën e vetë si burë, atëherë ajo ka më mundu që burën e vetë me arsyetu për ato që ajë nuk mund t'ja plesën në familje. Kurse Allah po thotë që o gjerëna bejnë hum me weddeten u arahme. Ne kemi bon me styre dashuri edhe rahmet. Andaj, me që të dy regula du të funksionoj qifti bashkëtor. Dashuri edhe rahmet. Dashuri që ta dojnë një tjetrin edhe ta mshirën një tjetrin. Nga njerë, asguja nuk ka mundësi t'ja plesoj dëshirat burit, po nga njerë as buris ka mundësi t'ja plesoj dëshirat gruat. Kështu që ta mshirojnë një tjetrin, ta mirë kuptojnë një tjetrin dhe të vazhdojnë jetën. Mendoj se këtu ka nevojë që këta të ulën, të bisedojnë, pa që këtojnë me kukë të ftoftë, të bisedojnë, qëka është problemi? A është reale që me të vërtetë këj burë nuk pja plesën dëshirat gruës vetë, asë pja plesën dëshirat pëse s'po ka pare, apo s'po ka kuh, asë po ka mundësi, apo veç u ka dekë që ashtu. Edhe mi analizu kërkesat asoj gruje, a hën reale, a vërtet ajo ka nevoj, edhe të ke funit, ka njëherë disa kërkesa mund tjetë edhe mkatë. Për te mundësive. Që ose kërkuen për te mundësive, a është mkatë. Ajo është, do më thonën, si lekeqe ndaj burit. E që ne, Allahu dhe Rëshon në kathirë në Kur'an, në shumë vende që gruaja ta respektoj burrin edhe cilët mirë me te. Sikur që edhe burri të kujdeset edhe cilët mirë me gruën e vetë. Kemi telefonat, apër me djerë e zinja. Alo, urnëni. Salam alikim, mërë më dhe dhe. Aleikum, salam. Unë e jam një shkote për mërë gotës, dhe që me bodë të pyqe hoqës. Po, veqër nërë. Edhe, po, se na, kërë në konë ma pjedi, ma herë së me në posë të repuna, së e zura, së në në dishka, së atë në boka bime shumë. Edhe, ta shi unë e sa, shi parë, në më thonë drejtën, sa e të kamë allo, dhe që në shamë parë, zotë se, dhe gjithë me prit, në shala, së në parë, së në boshë në gabime, për në konë ma të rjetë. Allah në hoqë. E tani, kur që fali këtë në filin namazën, e lokët bitër namazën, të dhe së mërami me falen, e zi kur sa që nuk me bërën për herë e luftje, se për nakë për me luftje masë në filje, se a ke vërtja së vërtje, dhe në di që masë kur mund të të bërën të në filje, edhe adhe falen të njëri luftje, të dhe. Po. Edhe tani, unë e konë pas të për dëfonë dhe me dhonë gjamija, kështë për jetima, për gjithë me shkep, ho që janë thamë së livda se sot me i më livdu. Kjo së më livdu, kjo. Selam alekim, më rëndullaj, e kale u shqimi, shumë farim tjerit. Alekim, selam. Selam.
E qartë. Salma. Pytje pak ankes, pak të shumë, pak të mërë një përzidje. Allah të pranëft lutjet namazin. Shkëtësimi kërë e kaluar, apo? Po. Qështja e, mësaj kuptuva, onë është qështja e namazit të file, edhe qështja e namazit të vitrit. Për nga mërë asem në ka porosi që namazin e vitrit të lam namazin e fundit. Pra, në qofë se ti falësht natën zakonisht. Zakonisht banë namaz në file, namaz të natës. Atëhere, gjithmonë, kur ta përfund, do më thonë, namazin e vitrit nuk e falë mas jacijës. Pra ti sonë të përshemull, ki me falë namazin e jacijës. E falë namazin e jacijës, farzin, pas ta e falë dyre qatë namaz në sunetin e fundit të jacijës. Masi ta falë sunetin e fundit të jacijës, në gjofë se ti mendon që ki mu falë sante edhe namaz na file, nuk e falë namazin e vitrit që tash, mas jacijës. Po e len, kur ta falë namazin e natës, në fund e falë namazin e vitrit edhe u kry. Anë qovë se thu, vëlla sante, jëm e lëtë, së më vërmene që këmë e falë namaz natë, a therë dëmonë, kur e falë jacijën, e falë sunetin e jacijës, mund është me falë dhe ndoni namaz në një rëqatë dhe që atëherë na file, në fund e falë namazin e vitrit, edhe bjerë në fjetë. E dyta, ajo që ka të ka thonë Hoxha, Hoxha të ka këshilu mirë, Allah është për leftë. Të në qovë se jepë sadaka, fukarave, jetimave, halëgjive, dërgjive, që atë jepë, të mëse publiko, mëse u livdo, sepse mund të hopë është se vapin. Pra të pejgamberi a.s. kur ka folë për ato 7 grupe të cilët dhe tjenë në njën e ashet, ditën e kiametit, është edhe një grup të cilët ka në sadaka, qaqë më sheft, sa që njona që se ka në dora djallët, nuk e ka ti dora shmajt që ka në dora djallët. Pra të bënë sadakaja, do tjetë sa majmë sheft, Allah e të rujtë. Kur është koha dhe moshë e aprofora për sunetit të fëmijëve? Po, sa fëmija tjetë ma i vogël, është ma mirë. Do në peshë ditës 7, që i ka po 7 ditë, e a ne. Këmë dëgju që dikur në Evropë, i bojnë atë që atë që lindë. Nuk ka kohë të caktume. Ja. Do më pej nga me e të nëjse nëmë, nuk ka kohë të caktune. Pra, këmë dëgju që ka rase kër i bojnë që atë që lindë. Është përmenë në dita e 7, që mja lonë emnin, që mja bëha kikën, andaj në qofë se bëhat për ditë 7 anej, banë. Po edhe në qofë se ditën e parë, që linë, bëhat sunet, s'ka problem. Po nuk banë me lonë, dhe më thonën, mas 7 vjetë, sepse mas 7 vjetë, dhe më thonën, obligohet fëmija, që të arruj avrejtën. Mas 7 vjetë, obligohet fëmija që të arruj avrejtën. Kemi telefonat, po urdhoni. Alo. Aleikum selam. Përshëndet, kam një pyetje, po kam mendime negative veç për fëmijën e mia, as për burrin, as për kërkan tjetër, nëse di për çfarë arsye apo ish. Se hire apo di. Mendime negative veç për fëmijën, jo për burrin apo për tjerët. Po. Për çka vetë është bërë nga pyetja? Tjetër motor? Tjetër pyetje? Jo, tjetër s'kam. Mirë, tash e më një përgjegjën, Allah e ndërof. Allahu alem. Shko, shpetim, na si dina këtë përgjegjët. Po, e vërtet. Allahu alem, mund tjetë kje për i Marakot. Cilë që Marakot? Fëmija, vërtet, nona, gjithmonë friksohet, se mos pëngjanë fëmija në dishka keqë. Mos për ndohë të shka keqë, mos për merë ullën e keqë, mos për merë shprejit këshia, e kështu me rrë. Andaj, ndoshta, mund tjetë për kësoj natyre që të merakosët kjo, se thmija po bojnë kështu, e thmija po bojnë kështu. Si prindi, ma, me drejtë. Si prindi. Me drejtë. E kështu që, banë doa të që Allah më ta he këtë vest, dhe lutë Allahun, që Allah t'jep
të mira edhe ty, edhe familjarëve tu, e pasazhërisht fëmijëve tu. Wallahu alam. Pyetja radhës është kështu, a është e vërtet se ka jetë në varreza? Po, është e vërtet se ka jetë në varreza, dhe ndoshta unë nuk e kum kalu atje kur kum fol për besimin e ditën e kiametit. Mhm. Domthonë besimi në jetën në varreza është pjesë e besimit në ditën e kiametit. Se thashë ajo besimi ditës kiametit fillon prej momentit kur njeriu vdes. Pra jeta në varreza është e vërtet që ka jeta në varreza. Na thëmë jeta në varreza sepse shumica e njerëz varrozën. Varrosën. Po edhe ai cili zvarroset, do të thonë e trupi cili është zvarros, apo është fundos ndrejti, apo është ndjek në zjarm, edhe ai ka jetën, që thëmë jeta e varrezave, jeta në berzah. Pra jeta në mes kësoj bote edhe ditës kiametit. Është jeta në varreza, ose jeta në berzah. Për në këtë jetë, do të thonë, pejgamberi sa më ka tregu se, ata gjenetlit, njerëzit e mirë, veprat e mirë kanë jetë mirë, edhe kanë jetë lumtur, edhe kanë jetë qetë, edhe kanë jetë që shpërblihen te. Kurse veprat e këqit, pa besim të ardhmë, do të kanë jetë të keqe, sepse është i paraprirje për xhenem Zotin e Lut. Pra është e vërtetë. Pra atë pejgamberi alayhis salam na ka porositur që me shku me vizitu varrezat. Ka thonë vizitoni varrezat. Sepse kemi disa fitime që kur ti vizitojmë varrezat. Ne lutemi për të vdekurit, dhe tjetra është që ne, domethënën, e kujtojmë veten se dhe na një ditë kena me shku në botën tjetër e kena me kalu në jetën në varreza. Pra, ka jetë të varrezave. Por jeta në varreza, ose jeta e barzahut, ma shumë është jetë i shpirtit, sepse jetë i trupit. Sepse trupi varroset, tretet, mdhej, kurse shpirti, jo. Andaj, jeta në varreza, ma shumë ka të bajnë me jetën e shpirtit, sesa me jetën e trupit. Por gjithsesi, është e vërtet. Dhe na duhet të besojmë në te, sepse na ka tregu pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Si të veproj me borxhliken, që tash ka pare, po borxhin s'po ma kthen. Duke më dhënë arsye kote, ma dje njerën pa të thënë se s'me ka fare borx. Borxhi është një problem veti. Kur thamë në problem në veti, sepse është hak i huj. E përmendët në qëratëve. E haku i huj është problem që nuk i falet as dëshmorit. Pra të kur njëherë dikush ka orë të pejgamberi a.s. dhe i ka thonë ja Resulullah, qofë se unë e shkoj edhe po luftoj, po baj gjihad, dhe vritëm, a më falë në mkatët, i tha për nga vesën, po, falë në mkatët, edhe njëri lëvizë, eci, pasë që a i eci, për nga vesën me thire, tha, o filan, ajte kënë këtëv, tha, me erë Gjibrili edhe më të regoj, se të falë në të gjitha mkatët, përveç se borgjit, përveç haku të fuj, andaj, ti, do shmi aly borgjin, asoj përshdikës, edhe me akujtu këtë, se në qofë se mund është me më ikë mund këtë botë, nuk mund të ikësh Allahut ditë të kamit. Pastaj, ka thonë për nga mërë, nësëm, e dhulmu dhulumatun jo mëllë këjame. E dhulmu dhulumatun jo mëllë këjame. Dhulmi, padrejtësia, shumë fishohet në ditë të kamitit. Pa të, ka thonë për nga mërë, nësëm, e të drune me një lëmufles, a i dini kush është i falimentuari. Ka thonë ja Resulullah, i falimentuari, është ai që li s'ka parem këtë dyjo. Ka thonë pejgamberi, i falimentuari, është ai që li në ditën e kiametit, kur delë për Allahut, ka namaz, ka zeqat, ka falë namazin, ka gjeru namazanin, ka dhonë zeqatin, ka shku në haqë, ka bo vej për atë mina. Mirë për krasë këtyre, edhe i ka bo për të i ju ka bo pa adresi të tjerve. E në ditën e kiametit nuk ka ti mu kusurit me dinar, e me dirhem, e me euro, e me dolar. Po ati du të mu kusurit për shka? Me sevape, edhe me gjunahe. Andaj,
kur diku i kemi mbetë bashkë në këtë botë, në atë botë, atër do të mja këthy borgjin me sevapë. Kemi dhënë ati sevapë, kemi dhënë ati namazën, kemi dhënë ati agjerimin, dhe El Muflis, thëtë, pejgamberi alajhis salam, kë, i cili ka bërë kesh të tjerëve, kur t'ja këthen borgjit të tjerëve, mbetet pa vepra. E në qofë se Allah që ka këthy borgjit në tyre, do të mja marë në katët e tyre. Kështu që, do të mja bërë thirë njerëzve, që t'i lajnë borgjit këtë botë, e mësë t'i lajnë për ditën kja mbetit, së është gjinave të maja, është pasuja është e keqe, pasuja është e ranë shumë. Allahu ala. Një këshill për ata burra që dalin shumë me shoqëri, nuk rrinë në familje edhe dalin në për klubet natës ku ka muzikë, kthehen nervoz e na shkaktojnë probleme në shtëpi. Allahu na udhëzoi të gjithëve. Pejgamberi alayhis salam e ka porosit Abdullah ibn Amr ibn Asin. Abdullah ibn Amr ibn Asin është për aty në sahabëve tri, në kërë në pengave dhe sëmë që ka pasë emrin Abdullah. Që kështë është Abdullah ibn Umeri, Abdullah ibn Abbasi, Abdullah ibn Mesudi ka qenë maj vjetër. E kërë Abdullah ibn Amr ibn Asin ka qenë i badegji i malë. O farë shumë, ka agjeru shumë. So që njerë i ka thonë pejgamberit alayhis salam, ja Resulullah, unë muj mu farë natën, gjithë natën me bërë një hatme për një natë. I ka thonë pejgamberit alayhis salam, jo. Namaz natës, bane hatme një muj. Më në gjithë natë, këtë e ka një gjithë. Ka thonë, jo, unë muj ma shumë. Ani pra, 20 dite, 15 dite, 10 dite, 7 dite, dikur i ka thonë, ma shumë se 30 dite zban, ma shpesh se 30 dite, do të me rizu shumë kuronë në shpet, që me bati, që i nauta, nuk, do më nështë të shkurt. E i ka thonë, pejgamberi alayhis salam, sepse ti ki hak, ndaj familjes tone, ndaj trupit tanë. I ka thonë qështu edhe, Ebu Derdas, Ebu Derdaja, do më qështu ka qenë ajë një zahedi malë, edhe o anë kuku e ti, ka thonë që ajë s'po mirë të ishpi mu, një në nditën, falët natën. E për nga mesëm, ka thonë, inë ti ki obligim ndaj shpirtit tanë, ndaj trupit tanë dhe ndaj familjes tonë. Andaj burri ka obligim ndaj familjes vetë, ndaj fëmijëve të vetë, ndaj shtëpisë të vetë, ndaj gruës të vetë, ndaj prindëve të vetë. Prindë edhe në kohë se kanë shëndetin e mirë, kanë qefë me të pa, kanë qefë me të pa, kanë qefë me ullë me ty, kanë qefë me pa lafë me ty. Qashtu edhe gruja, ka qefë me pasë ofër burin e vetë. Andaj, sidomos klubët e natës, aty ka alkohol, aty ka muzikë, aty ka zhveshje, aty ka droga, aty ka vrasje, aty ka therje, aty e të natë këshjetë. Klub natës, asnit e të mijën s'ka heqë. A të rogë në e farë thike qore, a në e farë plume qërë, a në e farë shishe qore, zote në ujtë, e më katët anë jashtë me matë, zote Gjeleshanu. E kemi telefonatën, të fundit për cënë, të pasaj lezëm e pyjtët e mbetëra. Alo, urnëne? Esselamu alaikum. Aleikum, selam, urnëne. Aleikum, selam. E kisha një ripikje për hoxha. Po, veç, urnëne. Pikja parë është, a mund të kalemi namaz pa qarape. A më qërë veç kaci më zduket, a më mund të kalemi veç pa qarape dhe pikja ditë është a u shkon në jasini hatmja të vdekur, me nëse na dali në ndër. A kërkojmë diçka prej neve që jemi gjatë, në një hatmi, në një lecim kuronit, apo në një sadaka. Shto ti pikja i kisha? Qarta hoq, po. Faleminderit. Faleminderit shumë, selam aleikum. Natën e mi, aleikum selam. Po, banë më falë nësha Allah pa qërape, të me dhejbi Hanefi, është që banë më falë namazi, fjallat të kratë, pa qërape. Por, dhe mënë që fistani i gruës, e mantil i gruës, që kur të falët, ose ato tesha që i ka, të ambullojnë kamën mirë në rëzëk kamës. Nuk banë më po kama e gruës namaz në bizëk kamës. Atër, në qovë se ti falësh,
dhe e lëshën atë matilin tanë deri të deri në tokë ose atë fistanin deri në tokë ose ato në peshka falësh të atë që shofin deri në tokë edhe pa qëra pa banë më falë. Mirë po, mos po të zbulu të koma mbi zëgë të komës. Edhe pjesa e... Ja. Kurse pjesa e dytë, nuk di diçka që kur t'i shohim na ëndër të vdekuritan që ata na lypin diçka. Lezim Koranin apo hasim diçka. Ne do gjithmonë që të lutemi për ta. Sa herë na vjen ndërmend. Po na sa herë falemi, sa herë lutemi, thojmë e fal arabik fili wali walideje. O Allah falë mua dhe prindte me muslimin e muslimat për besimtar, për besimtarët krejt. Po, në qovë se japin, dhe një sadak ishtë Allah është mirë. Nuk di që ata, kur të shubin e nanër, në lypin të shkapin e ime, mirë po, në asajt kena mundësi me dhanë sadak për ta, është mirë, edhe të lutemi për ta, edhe kur anë në qovë se lezojmë në vetë, qovë se kjo në të gjusja din me lezu vetë Kur'an, atër e lezojmë surin Jasin, ose Hatmen, ose ndër një pjesë Kur'anit, edhe në fund ban dua, mas lezimit Kur'anit, ban dua për qatë të vdekur, inshallah i pranohet duaja. Amen. Ashtu si që ka dyrë për agjeruesit, a ka dyrë gjenetit edhe për ata që mban lidhët farefisnore, edhe a ka plus enkas në një urt veçan për ta me kalu që mban lidhët farefisnore, a bëshë vetëm urë asiratit urt për të gjithë? A kështë që orë pyqë atë? Po, dyrët e gjenetit jënë tëjtë, njona për tyre ko emnin Rejan dera e agjeruesve, e kështu dera e këtyne që mojnë në lidhe e farefisionës së më kujtuar. A ka dera, po, ka dera veçantë? I ka përnë në pengamirë e samë dera e namazët e kështu më radhë, por që spoko së më kujtuar. Kjo. Edhe e dyta, ka edhe urë, përveç që a ka dera, ka urë, ura sirat është vetëm një. Ura siratët bon, që njerëzit dalin prej vendi ku në vend të bim dhe dalin në anën e gjenet, është vetëm një. Mirë, të shumë e një pyjtje nëse s'gjë bërë, jo. Është, po, lezusja para prakët, thosht që di Kurani, lezaj arabesht, ato që nëse ozun me kërë lukën në fundë. Andër, po, lezaj Kurani, edhe mësi ta lezë, kur ta përfundoj surin Jasin, ose ndë një surit tjetër, ose ketë Hatmen, ban doa për të vdekurit. Në do të bënë dua për vetë, më ka qenë traditë disa prej sahabëve që kur e ka bë hatmën, kur e ka bën hatmën, i kanë mbledh familjarët e vet dhe ka bërë lutje te Allahu subhanahu wa taala. Sepse zakonisht do të thonë mas çdo vepër të mirë pritet që më u pranon lutja. Mas çdo vepër të mirë pritet që më u pranon lutja. Andaj leximi i Kur'anit dhe bënja e hatmës është një prej veprave më të mira në fenë islame. Dhe kështu që shpresohet që me u pranu lutja pas kësaj vepre të mirë. Hoxhëror, faleminderit për praninë, faleminderit për çdo këshill të dhënë. Dorë Zotit që duke filluar prej meja dhe gjithë tjerët jemi dobi fitues për saqë thati dhe Allah nderoj të lloj shpërblet për praninë. Inshallah të gjithë kemi përfitime e shpërlimet të Zotit. Lutem Allah të na fort, na mëshiroj. Lutem Allah të shanoj që të ndihmoj vëllezërit ton, sidomos në Gaza dhe kudo që të jenë. Lutem Allah të shanoj që të bëjë muslimanët fitimtar dhe të ruaj prej zullumit të zullumçarëve. Amin. Ju qëndroni me ne të dashur shikues dhe dëgjues, ne vazhdojmë emisionet e radhës e deri në takimin tonë të radhës. Selam alejkum.